Bravo, goca, bravo! Ej, njërës! Ej, filojava njërës! Ej, jam briti e hona, more! Ej, qaka! Po që ke këte bravo, më? Po që ke këte... Bravo që erdhë të kosë! A, po, okej, dakor. A, jeni mire? Qërë jeni, me? Filojava. Jo, e kam me ju, me ju që... Qa kemë? Kam... Kam me këta... Si su lodhë me burë duke hapë që... Si që unë këto, që hapin... Jo sajde, më që që unë këto... Faqe portale? Faqe! Me zero follow, zero postime! Si su lodhë me plak, qërë jeni të bërë? Bëjnë puna, to bëjnë puna. E di që stomaku këmër. Bëjnë puna, bëjnë puna. E, kom stomak derje stak vërula, nuk më... Po fare, fare! E, shpeto! Ajza, thot jam 20 vjeqë, sa bukur është të ishë 20 vjeqë. Edhe 20 vjeqë është bukur. Arriri si që li bari. Jem të brënda. Edhe të ishë 50 vjeqë. Ndjem 20 të brënda. Dhe të ndjesh 20 vjeqë brënda? 20 jam brënda mërë. E diku që është problemi, vajza? 20 mërë. Të ishë 50, 29 vjeqë dhe brënda këtu në tru, të ndjesh 12 vjeqë. Ky është problemi. Po këshu në rinje, si që li bari më gaz. Ku, ku? Në shpirë të ku. A, në shpirë? Se në mëndje... Po. Në mëndje je pesh... Age is a state of mind. Oh, yeah. Ka gjesë, ka tjetër, nuk ka vibra tjetër kome? O, që kanë parë? Ma hipnu, ma e, shtrona me nusë, shtrona në përroda tona, këpëto ti, sa hoda ka nusë e shkët? Shumë babinon 4-4. Dhe e mbyllim me, e mbyllim me, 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 e mbyllim. A që jam bel hothot? Jam vetë mo. A, jam vetë mo, wow! Hajde, mos të jam vetë mo. Qyqa, qyqa, qyqa. Jam vetë mo. Hajde se jam vetë mo. Pajle e mos të pytë, pajle me të lumen të kabinës. E, këmi më hajredim pashën, jem biber. Edhe nuk vun hajredim pashën. Me beteja, me dasma. Edhe fregjumë, ropi zë lodhe. Red zeza, kula, gjona. Hajde se jam vetë mo, e. Vajza mirë mbrëma. Me hajredim pashën. Falindej që erdhë, të dhe mos ishin. Pe këte duhet a kishe mjullë, pa kjo është ka ushë, e këmëtate? Librën e ke bosë sot fora. Ajde, e, sot me i tonë të arëgjitje. Qarë t'ik nësh, vajza? Sa i sekundë, qarë është kjo? Qarë është? Moj vegla, moj që i bjet, një një librë. Para këngët, të të... Ajo. Ajo. Si tip gitarë e mandoline, po. Kjo. Qarë vegla është, moj? E, oj zanë, të këndojmë. Veri ju një vegël ka. Pra të vajtojmë dhe shta me thanun, se sot dit ka nge gazi sash për mu e tyje.
Lehuta, bravo! Ju kujtu fishta asaj! Ju kujtu fishta lehuta e Falcis! A, jo, e Falcis! Bravo, vajta! Mi vrëm shëndetim që keni arë sot në Sotu në Glan! Hajmi, vrëm a shikar, bekuar qofshi ku do qenë! Shika, a, jo, jo, e Malcis, e Lahuda, po. Qa është këtu? Qa ka? Qa është kjo? Aktiviteti java e paras. Sot është java e paras? Këshu, thonë, ku du? Sot është java e paras. E pra se s'kanë bërë legë java e paras. A, mirë, unë e pak në studio. Nuk është për mua e ty, e kuptonë bezoj. Java e paras, a, e kuptonë. Êshtë për... Se konë se mori kjo. Urderoni, kam ishe kjo. A kena e letë borgjë, më mëllon. Do i marim dhe shqie, do i shpëndaj për bëmirësi. Adere, në faktë, me Gentiani duham të trajtojmë sot një qështë shumë interesante. Në ka ardhë një mandat arkëtimi, thot posta shqiptare, ref logaria, gjoba, shërbimi, etjere. Më ndimoni pak regjia, e keni në atje, po. Tani, letë ta leqinsim pak bashko, Gentiani, se unë ti e dishim për këto gjobat edhe s'parvesh. Po. Që ti e në kontakt me këto gjobat, sa i meri pagu për jerë? Po, unë marrë shpesh, marrë shpesh. Edhe unë shpesh, më mjën bokajt për kroskotu. Jo, unë paguaj, paguaj se pagu me gjusën qmimi. E, bravo, po. Sa i që kam vajtur, thonë nuk përnu sistemi. E, bravo, e kupton? E, ma bëjt gasili që të më marrë dhe kamatën. Ja, gjuhë dhe karburant për shku dhe të shkotë e shpesh. Êshtë për të marrë kamatën, apo qarë? Në si e bënd Në të njëtë në datë. Në të njëtë në datë, në të fletë. Por në të njëtë në orë. Ora, jo, shiko. Ora këtu është 0000000000. Pa jo që më shqetson mua, ose që duat e bitentoj sot, është numri serial. Regjia, më ndimo pak, se që koni në ekranet tua, është përmarë vetëm tre numre të fundit, 450. Po. Numri serial. Kalim këtë jetëri, numri serial është 518. Pra janë 68 bileta që kanë kaluar, edhe është e njëta bilet, e njëta faqosje. Kjo më shqetson mua. Dhe pra, si ka mundësit e shqetë? He, pra, e gjeje mundësit! Në 0000? Po, 0000. Se për finë të politike kofa në kësaj makines? Pra, nga kjo gjobë këtu, 10 bilet... Nga si janë unë dikush me mesaj se së përkuptojmë gjobë, që është kjo gjobë? Jo, shikon, është numri automjetit e tjerë, tjerë, institucioni e tjerë... Po, ora, pëse s'vën orën, më burë. A, pe për t'alejnë do t'vën Po pëse zvën orën, mërë? Aha, ka marru bateria orën. O, jo, mërë shvëndet të njëjtë në orë. Ka marru bateria. Vëtëm nëse ka qënë kjo makinë një kosisht në dy vëndet dryshme. Jo, s'ka në visë vendet aty, është e kam dhe me foto dhe me video me gjitha, po. Po t'la sotin në profilet në gjobës. Na grit me këto gjobat, na grit. Katila, katila. Edhe, për e gjobitët, hapin e minon sistemi të paguim. Më pa një dit një polis t'u karë me vrap, ma boni që larkë. Le, le, se ka kry pungin mabe. Iku, iku. Ajde, lale. Mas, mas, te jotja qike, për qëllidhe ka zoqe imja, apo e tjetërit mërë? Ha? Qëllidhe ka? Sa bleva i shishe ujmë, apa. Gjysore këm në lumë mes Francës, e dini, jo, kam thonë. Dërse erdi policia së të rritha, që problemi ka? Sa shpëtin ka qkoj, thashe, në atë kohas GPS e gjo. Qkoj? A kene, mërë, na kene. Zhesuile polis, polis këtë vë, policia që do dha. Ajde mërë me muqë gjeti, e i para me fenelina këtë gjonë, unë mrapa, e më qiti, ati ku desha. Qëke e për ti dhe? Qo dhe gjusë orë më shpetë ka që kishe bërë? Po, pa tjetër, bugër. Atere, e bëllën me këtë gjobën? Pa, nuk e mora vesh. Do pëllëjë të flasën të? Qa, nuk unë se kuptova këtë gjobën, uroj dikush në shpikojnë komendës. Ja, nuk e kuptoj. Bajza, do mjep një letë flasë për një gjë... Jashtë programin, në këmëtë se në nuk pagujmi për të folë për halën tonë. Halën, për... E sa ka mund, po s'flas do të pa. Po përëndaj, pra se s'na leon. Dhe du s'kjit shqiptarve. Atere, sigurisht kjo është një reagim për gjitha taj që më ndjekin, për qytetarë që i besojnë të emisionet dhe vazhdojnë të besojnë më shumë se kur. Dhe për kolegët gazetarë që më telefonuem për të marrë një version, apo këtë në një, që quatë mërë, në një reality show, ka kaluar gjithë kompetencët i këti reality show, duke përmenë rejmi një personi që nuk është aty. Keni më rejtë aty zjenë për flokë, shanë, me nonën, me babë, se më përmenë ti mu babën që është jashtë, ndërkoj që unë jam as baba, as vlajë, ndë njërit aty, po anikësaj, nuk mërzitëm. Nuk kam mundësi, ose më sakë, nuk duat të përgjigjim asaj, sepse e vetëmja përgjigje, kësaj aktore e të dobet,
në atë format atje, do t'i përgjigjet ajo vetë dhe unë do t'i jap argumentet e mia në gjykatë. Nga sot kjo gjithë kjo deklaratë e saj është në gjykatën penale. Ajo, si ka Ceno, ka barën e provës për cilën gjithë provat materiale që këtë vërtetoj, që këtu e 25 vjet para, jo me këtë mjegër, jo me këtë syze, i pas kësh më kërkuar afera seksuale në këmbim të një punë të ofruar. Regjia më ndihmo pak, sepse e gjitha kjo histori më bëri që të ta kaloj në nostalgjinë atyre viteve të radios, të Top Albania Radios, pas foto të bukura, dëgjova regjistrime, gjëra interesante. Pra më shëmbeu shumë pozitivisht. Regjia më ndihmo pak, kjo është një foto, unë i kërkoj ndjes kolegëve që i po ndjer, po nuk e se po them gjë të keqe. Ky në mes këtu, simpatiku Kingu, boni mashallah. Boni mashallah, ma na bëni më dorë. Jam unë. Atëherë, duke filluar nga e djatha e ekranit, që të kuptoni këtë djatë, është Flori, Flor Heta, vllai Gerta Hetës, teknik i mrekullueshëm, audi e tjerë e tjerë. Pasaj DJ Aldo, personi mbrapa është Kim Poçari. Në krah këtu është Meje, unë jam në mes këtu me Xeza, Sharban Osmani, Samir Kodra, Gerta Heta, DJ Dori, Sajmiri, ka qenë DJ në Top Gold Radio, Gen Pietri, ish kolegu im doktori, mbrapa pasaj vazhdojnë DJ Olti, Gerta Heta në thash, DJ Vini, në krah të djathë, mbrapa me e po, është Tan Hoxha, indiri, pronari i Top Albania Radios, dhe Keldimi. Të gjithë ne këtu ishim të punësuar. Asnjëri nuk mund të punësota, po të merten për mbytje për të marrë punë. Vetëm këta dy njerëzit mbrapa, indiri, dhe sot Kelioti, në atë kohë, mund të merren punë në Top Radio. Pra, kësaj zonjës, aktores të dobët, në këtë skenar të rëndom, të pisët, pas 25 vjetësh i del detyra një barë shumë e madhe që ta vërtetoj gjithën këtë në gjykatë. Dhe për sa kohë, gjykata, do të flasi, unë nuk do të merrem më dhe për më tepër ta gjej minutat e shtrenda të këtij emisioni për të folur për hadhet e për shqetësimet e njerëzve. Kam qenë dhe do të jem gjithmonë krah femrave që dhunohen, bullizohen, molestohen, ngacmohen seksualisht me fakte dhe me prova si gjithmonë kemi bër. Dakor? Dhe të gjithë ne këtu jemi një mosh. Jemi të gjithë 25 vjeç. Kaq ka qenë hera fundi që un kam punuar në Top Albania Radio. Jemi të gjithë, ndoshta un jam një vit më i madh se këta, po jemi 25 vjeç. Dhe në qoftë se un takoj në një nga këta, apo dikush takohet, janë moshatar të gjithë. Nuk mund të jetë njëri më i vogël, siç thotë ajo aktoria, dhe un isha më i madh i 70 vjeç. Nëse ajo paska qenë se jemi në një mosh, është 24, un jam 25. Qoftë ajo paska qenë 25, un kam qenë 26. Pra kemi qenë të dy të vetën nëse më ka takuar në njërë që këtë duhet të avërtetoj. A, nëse ajo e di që unë kam punuar recepcionistë, sa ka ardhë ke Top Albania Radio më ka takuar më të parën dhe unë i pas kem kërkuar ato që thot ajo, unë zdi të kem punuar në njërë. As shefi burimeve njërzori që kam punsoja njërës, pas recepcionistë. Kam qenë një moderator një emisioni që quheshe Radio Mania. Në këtë çështje vetë është vënë në mes digniteti njërzor, kjo është një çështje penale për zonjën, po dhe për televizionin në cilën ajo e tha këtë deklaratë. Ndryshimi midis teatrit dhe televizionit. Është në teatrin një histori e ndërton një regjisor, në të rast më i dobti i botës që ka bërë gjithë të skenar, dhe një skenarist që ka shkruar një paçavure si ajo. Dhe vën në jetë në një aktor pa që dobët në gjithë të histori vulgare dhe banale. Dhe të pavërtet brenda. Ndërsa televizioni është ndryshe. Flet dhe trajton gjitha gjërat me fakte dhe me prova. Ky është ndryshimi midis teatrit dhe televizionit. Ju kërkoj ndjes për çka kohë ju mora. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Ajo ishte. E kështu ti nëna, kështu, atëherë. Kemi një nga këto raste shqiptare, ma shi kam unë. Shiko, është disa ta herë në fakt që flasim për... Po si kam unë që flasim për temën. Arjan Daudin. Dhe ma bit kjo... Sa të shëmtuar, amër, sa të shëmtuar. Si që kjo avokatëve më... Dhoma avokatëve, se s'po më kujtote. Që duhet ndodhin të vënd që një avokat përballet me një mas disiplinore, apo një heqje të licencës e ushtrimit profesionit. Sepse është e habitshme, është disa ta herë. Është pazare për jetën e një njeriu. Ky avokat shfaqet gjithmonë mas tragjedive që një familje ka për shkak të aksidenteve, me pasojë vdekje të afër me familjarëve.
dhe ky ofrohet atje për të rregulluar gjyqin për të fituar 100, 200, 300 milion lek dhe do të merrni para pafundit, ç'keni ju e ç'keni ju. Po përveç hallit që kanë, se kanë humbur njërin e dashur, i shtohet dhe një hall tjetër me këtë histori. Ju a merr para dhe nuk uajë. Ma besoni është shëmtuar. E sa ta herë që është do të jetë 4 e 5 dhe prit sa kemi denoncime të radhës që na kanë ardhur ë nga ky njerëz. Si mundet sot i marrësh parat një njeriu që nuk është më që ka humbur jetën? Pra, janë parat ati që i takojnë familjarve. Janë parat ati që do flasim sot që është djali i vogël. Kompania e sigurimit i ka thënë për fëmijën e vogël. Po, dhe fëmijën e la 2 muaj e gjys. Dhe i tha, kur të rritet fëmija, të bëhet 18 vjeç, ka këto para. Nuk ka një llogari bankare kërkuar në asnjë bankë. Sigurojnë më rrezikun, më sigurojnë më rrezikun. E, po, se shikohet këtë informacion, unë do t'i jap vetëm klientes. Por ku e gjemë, na thuajmë vetëm i thon Vjerri ose te cila bankë mërku? Ku është mërka i tash? Ja, pa këtë informacion unë e vetëm klient. Por çka kujtoki se por klienti as po të kërkon lekët, ku në çfarë llogari janë? Jo, ti di që po morë vesh llogarin, ja morë lekët. Ja më plaç të merë lekët. Lekët i merë djali. I merë djali kur shkoi 18 vjeç, po ku janë? Ku janë? Ku janë? Te se thot dot se pa lekë ku janë lekët. Pra e shpifur e pisët në Verice, se mos është vetëm kjo zatem këtë vend. Ah, po duhet të kesh stomak të fortë, duhet të jesh. Duhet të jesh. Ky vend paska pas jo stomak të fortë. Po me katër me dhoma, me dhoma. Si lopa. Digjeni pak hapin e parë. Fatmir Aliaj, 77 vjeç, ka humbur djalin e tij, 21 vjeç nga një aksident automobilistik në vitin 2014. Në 21 prill 2014, fëmijët prej Saudit të degraduar i dolën qymyra dhe do çonin të shisin në Portos Thierry. Morëm një shofer që ishte me licencë, një farë mështak, zhulali nga fshatrat e bashkit. Erdhën i ngarkuan ata thaste qymyrit, u lan djemt, u nisën bashkë me ta, këy tani na kishte pirë alkool gjë që unë nuk e kuptova. Dava 20 minuta na vjen haberi. U vran çuna. Kaloi kjo me dhimbje shumë të madhe, çat nuk tregohet me gojë. Pra ky aksident u mbi jetën djalit juaj 21 vjeç. 21 vjeç. Po ishte i martuar, të ladhe një nip, i cili ishte 2 muajsh natë. Po 67 ditë nipi. Megjithatë kaluam me dëmshuri të madhe këtë hall dhe sot jemi shumë të lënduar. Mbas 5-6 ditësh na afrohet ai që bëri funeralin e djalit. Agjencia funerale që ju morët për po, për funerale na thon neve që djali përfiton dash problem dhe un kam një njerëz të njohur. Një javë mbas tragjedis në familjen Alia i shfaqet avokati Ardian Dauti. Un thot do bashkëpunoj me kompaninë, do bëj të pamundur thot që ju do merrni dash problemin e djalit mbas ligjit. Po marr nga 120 deri 150 milion lek. Aq ju thot në fillim në po, telefon? Po, 120 deri 150 milion lek, bele kam vajtur më mbrapa vajtën që vajti çuni me dy të ndurrë që bën mohabet gojazi me Ardian Dauti në Vlorë. Okej. Okay. Jati djalit Zoti Fatmir, që ka kaluar, kanë kaluar një tragjedi shumë të madhe. Dhe përveç kësaj, kanë edhe këtë kusur tani pas kaq pas 10 vitesh. Pra do merrni nga 150 milion lekë tha, sepse i dija është ustaj këtyre gjërave. Pastaj arriti momenti se më neverit kur flas për gjithën këtë, e kupton, më se ka kohë që më, këtu ka filluar të më neverisin jo pak gjëra, ë? Si ka? Si ka mundësia, jo, po ka qelluar muaj kështu që nuk e dimur të shfaqesh. Unë jam dhe me na mbaj dha gjërojmë edhe po çfarë njeriu duhet jetë ai që kur një familje ka një tragjedi pas stomak, shfaqet ky person pas dhe bën muhabete. Edhe fiton miliona lekë me këto fatkesitë këtyre. A voltoi pra, është a voltoi. Dini ku është a voltoi? Është ajo si kali i shkipi zgaba që u shihet me këto fatkesitë kafshëve, kupton, duke i ngrënë. Edhe ky kështu është. Ka vajtur ka bërë deal me kompaninë e sigurimeve që duhet paguhet për këtë aksident kaq çeron që i ndodhi. Ndërkohë që ama mas i bëri dealin me kompaninë, babait që flet, të djalit shkret që ka ndruar jetë. Ja dha 3 milion lekë dhjetra. Ja dha 3 milion lek. Jo, atë ja 3 milion lek. Mbyllë gojën. Të ndjerës, nuses që ndroi jetë ish bashorti, 4 milion lek. Po, më shumë. I ka dhënë më shumë. Më shumë. Ka për t'i dhënë djalit për t'i kaluar llogarinë 20 milion lek, po për vete, jo, shiko. Përveç këtyre, pjesën e vetë ka marr ai. Jo, që sqaroj, sifra ka qenë 40 milion lek. 13 i ka marr ai. Jo. 13 i ka marr. Edhe një herë, edhe një herë.
Kjo ishte ndarja që duhet bënte. Pra, po pra në 37 këta, në 40 milion lek, 27 këta, sa i bie po. 40 milion lek, 13 çën e vet këtu e ka fut në xhep. Thua ti. Pastaj i ka dhën 3 zotëris, po. 4 zonjës, 7. Dhe 20 djalit që i ka futur në Dijeni pak. Mas disa kohësh, familia njoftohet që avokati Dauti ka arritur një marveshje me kompaninë e sigurimit, ku i kalon 3 milion lek të vjetra prindërve të 21 vjeçarit dhe 4 milion lek të vjetra bashortes së të ndjerit. Ma ke shumë, neve na ka folur genti i vonëraleve, një pitia se ne nuk e dinim moment se qa e kishte, do vinit në bank, na hapni një numër, do t'ju kalon 3 milion lek dhe më fërblim për varimin e djalit. Në hapët ju këtë logari? Hapëm logarin dhe vejmë marim vetëm 3 milion lek vjetra. 3 milion të vjetra? Vjetra. Po, pjesa tjetër? Pjesa tjetër ka marrë denuncia 4 milion. Të vjetra? Të vjetra. Jam këtu me vjerin tënd, të Fatmirin, në lidhje me aksidentin që ka ndodhur për para 10 vitesh. Thjesht do doja të më sjaroje pak pjesën e dëm shpërblimit. Ju, sa lek keni marrë nga Ardian Dauti? Në logarin tuaj. 4 milion. Kurse pjesën tjetër e kam se ku i ka shkuar Ardiani, nuk e dim. Avokati Dauti i ka mbyllur gjithë komunikimet me këtë familje, duke pretenduar që me ata ai është lyer përfundimisht, por lekët ku kanë shkuar? Ai qysh është në ai moment ka mbyllur telefonin. Supergjire fare. A supergjire fare. Kemi keni shkuar te kam vajtur te zyra, kemi vajtur te zyra me gjithë djalin, na ka bërë presion, bele na nxori bodyguard të qellonte djalin. Me le kam qenë me dhe ndurë të atje, kur kemi mbajtur. Se presion? Presion, u kam zgjidhur, u kam sqaruar, më mbajtin me në zyrë. Për lekë, të lekë. Sa jetë të më bërë dhe? Si mund tjetër, vu, pu, pu, pu. Bajtëm ke kompanija sigurimeve dhe. Dhe ka një moment, ka një detaj shumë interesant atje. Dhe ashtë pasaj shpirt? Po, e kam rrujtë me. Lere më zeshe Klaudjes. Lere më zeshe. Lere më zeshe. Lere më zeshe. Lere më zeshe Klaudjes. Atere. Bajtë më ki kompanija sigurimeve, po thoja. Shikojnë pak atë zonja dhe që fletë. Me ke ki qenë avokati? Po. Se është këshumë profil. Më kap tu? Po. Ku jemi profil tu? Po. Me ke ki qenë avokati, thot me Ardian Dautin? Po. E, kështu ti në në kështu. Në përmjet kamerës e emisionit Stop, shkojmë pyesim tek kompania e sigurimit. Djali. Që në të me ka në mëzjetë? Po. Ma të në shuar në një rëpore avokatit? Po, i kemi shuar në rëpore avokatit. Avokatit ka pjesën të avokatit? Ardian Dauti. Po do am dim ku ka marrë lekë. Ardian Dauti, çfarë do të thotë? Jo, do të jemi ti. Po do të jemi ne po. Informacion sa lekë ka kaluar Ardiani në emër të këtij personi, pastaj dhe aty kuptojmë që dëm shpërblimi nuk ka qenë 7 milion lek të vjetra, por 40 milion lek të vjetra, ku 27 do t'i jepeshin familjes dhe 13 milion do t'i mbante avokati si pas përqindjes që ishte rënë dakord. Ku kanë shkuar lekët e tjera? Një nga djemët atje farefisi i gjithë sa i sërije, pra kushëriri, ati të ndjerit, apo se që është, e merë në telefon avokatin, e thotë, më po po, i thotë avokati qartë e pasër, babaj të djali që ndrë jeti, ja kam kaluar 3 milion. Ja kam dhënë. Po, po. Nusës, bashort, ishë bashortës, i kam dhënë 4 milion. Po. Nësa ku vje puna ki 20 milion që shiko, tha, se... Se dhe nuk mbaj mend mirë tash, kupton apo? Shiko, se janë ta janë ta gjëra kështu që janë ta gjëra mordjalë. Ne kemi dhe ngarkesë, kupton apo? Ti si kupton? Ti si kupton mordjalë, si je vini? Pra, ato që ka dhënë tek 7 milion lekë, që përfshi menerën, i mamën, të i zeqin që duhet të kalote, të birit, dhe e kur bëhet 18 vjeç, pra një llogari bankare, shiko tha se, po po, dhe gjo dhe njeri thot. Që duhet ishi në të njëjtën bank, në të njëjtën bank që i ka marrë dhe mamaja, në të njëjtën bank. Edhe njerë për sërit, babajt i dhash 3 milion, ja dhash, po, mamas. Po jo prandaj, se pasaj i mbledh ti dhe i bë 6, pasaj i bë 8. E thot, a je thot 3 herë ka 7, bëjnë ishe 1 milion. Digjeni pak. Alo. Alo, përshëndetje, Ardiani? Po, Ardiani. Si kalove? Faleminderit, si jeni. Atëherë, unë jam Besmiri nga Vlora. Jemi takuar disa herë kemi pirë kafe, dhëndri i Fatmirit.
nga Kuta. Shkuam te kompania dhe morëm një flet të ati dëmë shpërblimit. 3 milion lek të vjetra i ka marrë Fatmiri. Këtu thot që nusja dhe djali do merin 37 milion lek të vjetra. Nusja thot që ka marrë vetëm 4 dhe lek të tjera thot Ardiani i ka mbyllur në emër dhe djali. Ta shiku janë këto lek, një flet, një sqarim, një diçka, se mos të të bjem dhe ty në qafë burë me pa drejt. Ani, unë prindrëve ja kam tërguar me bank, besoj ata i kanë marrë leket se i kanë me bank. Është e qartë ajo pjesë. I iku kjo. Kurse ajo i ka marrë gjithë lekët e djalit. Me faturë që ka, thot, unë ka marrë 4 milion lekë, faturat bankare. Edhe një, të vjetra. Nusja ka marrë lekët që i ka takuar kokër më kokër. Do me thënë, ju thoni që nëna, ju thoni që nëna, nëna e djalit ka marrë 37 milion lekët e vjetra? Nuk e di, ka marrë pjesën që i ka pasë për të marrë në pasi pas kontratës kemi pasu. Unë nuk i kam tërhequr 24 milion lekë që ti më këtë thënë. Që i keni në bankë, po? Janë në bankë lekët e qunit 20.000 të tjera? Duhet i kesh lekët në bankë, duhet i kontrolosh, po ti e jashtë. Më kanë thënë që nuk kemë më lekë, jam habitur pak, edhe jam trëmbur në malë, sa të ato janë lekët e djalit. Unë po sakrifikoj shumë për të fëmijë dhe janë lekët po, e djalit, tjera. Nuk mund të mbaj as kush ato lekë. Po pa diskutim. Sot e kësaj dite, nuk ka asnjë llogari bankare, në asnjë sistem bankë niveli 2 në emër të djalit që i takojnë 20 milion lekët. Çka ka bërë ky avokati thonë ju me 20 milion lekë? Duhet ishin atje, ndoshta të bllokuara me një normë interesi. Patjetër që sot djali të rritej, e kupton pra, para ishin para 10 vjetësh që historisë sot djalit ishin bërë 15, 16 milion, 12 milion, çfarë rëndësi ka? Do thoni ju çka ka bërë ky avokat me këto lekë? Jeni të sigurt se Zoti është i madh, ë? Ka gjithçka në fund, ka një del e dreta, del e ajo ku çkoke haka ke i Zoti. Jam i sigurt që këto para o i ka ardhur për një aksident që mund të ketë bë, për të rrullu një fener, ose për një rrullim dhomër se ka pas dhimbje, nuk i ka ngrën dot ato para, nuk ka dot hakun e tjetrit, sidomos atij që nuk jeton sot këtu, në këtë tokë, pa dhona i halalliku. Ndijeni pak. Avokat Dauti justifikohet që pjesën tjetër të lekve ka kaluar në bank në emrin e djalit të të ndjerit, që tani është 10 vjeç, por që deri më sot nuk ka asnjë gjurmë në bank të kësaj shume. Unë nuk kam marr fare lek sot, ai nuk i ka marr këtë lek. Por sa lek keni marr? 4 milion. Ku në kë bank, nëse e mban mend dhe po të na tregosh detajet? Në Kamës. Në Kamës. Disa detaje janë shumë të rëndësishme për t'u theksuar. Sa herë që avokat Dautit i leverdis për të dalë nga kjo situatë, memoria e tij është perfekte. Tani, unë prindërve ja kam dërguar me bank, besoj ata i kanë marrë lekët se i kanë me bank. Është e qartë ajo pjesë. I iku kjo. Kurse ajo i ka marrë gjithë lekët e djalit. Por kur nuk di si të justifikohet, ai fillon dhe nuk mban mend. Edhe një, unë të siguroj se s'mund të bëj lekët e tjetër, s'mund të bëj avokatin duke vjedh lekët e dynjas. Po pra, po. Nuk pa shkarkuar lekët, po, nuk i shkarkoj dot me firmë. Po, unë të njoh me bank ose do të jap me dokument notarial të firmosur nga palë. Nuk, atëherë, a ke dokument në zyrë të manisësh, të kaloj prapë te zyra ta marr. Si, njër, si mund ta bëj? Dokumentet jap vetëm klientes, askujt tjetër. Të vi klientja. Patjetër, klientes po, pa diskutim. Vi klientja marr. Të vi gruaja, të vi po, të vi nënë e djalit. Nënë e djalit dhe do marr dokumentin. Po, absolutisht po. Ky është një ndër disa raste që kanë mbërritur në redaksin ton për këtë avokat, ku në javët në vazhdim do të sillim rastet e njëjta ku familjarët, të cilët kanë humbur njerëzit e tyre nëpër aksidente automobilistike, nuk kanë marrë lekët e dëm shpërblimit nga avokati Ardian Dauti, i cili, me sa duket, e ka marrë dorën sistemit sepse deri më sot nuk i ka hyrë asnjë gjem në këmbë, duke mashtruar klientët e vet. Avokat, javash, javash, se do t'jesh përsëri i ftuar në emisionin tonë. Kemi një tre emisione të bëmë me gati të njëjtën histori. Ndoshta njerëzit bezdisen pak, por ata që kanë problem nuk bezdisen. Ndoshta kjo dhoma e avokatëve... Dhoma avokatisë. Avokatisë. Mund t'jetë edhe e pa informume, pa shmë nga këtë qasë, do t'ju ambledhim gjithë on blok rasin tënë, si kurse edhe spakot. Ndoshta është momenti që ti fillosht t'ja përsh logaria t'i ku duhet, themi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.
Edhe kështu ti nëna, kështu gjërat aty ku ishin. Ja kishin marr pensionin nënës edhe kjo. Tash çfarë është pjesa e tretë, ma kupto pak. Është draplezh. Luj mërvenit. Prap në draplezh. Prap në macukull të mbatit. Prap. Atëherë folëm për më duhet t'ja leçi semë se nuk kam sot. Atëherë cen sa letra ke mbledh aty? Cilin emër do të ta lexoj unë? Cilin emër do mërë se ta lexoj unë? Këtë të drapit lezhi. Ku e lash mërë burit? Drejtorin do. Po, emërin drejtorin. Zoti Hasan Muça. Ha? Jo kjo që është ashi, a i që ishte në gjukatë. Po, Bardhok Pulaj. Ha, mërë Bardhok. Mi ka dhënë bona. Bardhoku ishte në gjukatë. Drap lezh nuk din dhe gjë. Në fakt, drejtori kishte ardhë i ri. Bajti Dominika Braktari, tha, ore, dini që Bardhokun, është a i Bardhoku. Jo, tha, unë varem tesh në litar, apo i. Po, marrë vendim gjukate, po. Po, shtë, apo së është a i Bardhoku, më duke se është nuja i, është nuja. Po, jo, mërë, jo, këtu këto jemë, rajë. Jo, Bardhoku është në regu, për ka qenë drejtor shkollë më pas. I than, e dini ju që është në gjukate kë? Jo, tha, pasha zote, nuk e dip. Ta shë si për në thoni ju, do të interesomi, do të marim dispozitivin dhe ma ne do shofim. Kërkuam në atë kohë drejtorin. Pra, zoti Bardhok ka marrë vendimin. Po, që është në shkelje, pra nuk mund tjetë më. Sigurisht ka një shkallë tjetër për të ndjekur, po gjatë sa kohë, fishkëllë e pak, ja, ri, pushim, mëse i qëfarë, lehenet pezulluar. Friz, lehenet friz, më friz. Të arë gujtojmë pak. Kemi osuar drejt qytet e Lezhës, jemi vendosur në afërsit ambjendeve të drejtorisë rajonale të arsimit para universitari Lezhë për të folur në lidhje me vendimin e datës 16 djetor 2023, vendimi i gjukatës së shkallës së partë të juridikcionit të përgjithshëm Shkodër, ku ka shpallur fajtor të pandehurin Bardhok Pulaj për veprën penale, shpërdorim i detyrës. E në fakt, zoti Bardhok Pulaj ka qenë ish drejtuesi i DRAP Lezhë, sot drejtori shkollës nënvjeçare në gjadër të Lezhës. Le të pyesim se çfarë do na thotë ky institucion në lidhje me këtë vendim të gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër. Ju nuk keni asnjë lloj dijeje për procesin gjyqësor? As jemi pal. DRAPi nuk është pal. Kushtet që ne ju vëmë në dijeni që ka një vendim gjyqësor për këtë drejtues, a duhet kishin bërë me pezullim? Atëherë, në qoftë se në institucion, ke zyra protokolli po flasë, vjen nga gjukata apo një shtetas, pa tjetër që DRAPi duhet vijoj pastaj me qëfar parashikon legislacionin në fuqi. Qëfar parashikon në rastet konkrete? Në këto raste, kur nda një shtetas është ligji 69 ndryshuar, ka vendimarit të kësaj natyre dhe është marrë një mas sigurimi, vijohet me pezullimin e marrëdhënieve financiare të këti shtetasi dhe të detyrës deri në marrin e një vendimit të formës të prerë nga në gjukatës. Nuk barojmë me kaj shkeljet e kryera nga Drejtoria Rajonale Arsimit për Universitari Lezhë me në krye drejtuesin Hasan Muça. Emërimin e drejtoreshës së shkollës nënvjeçare Pashkovasa në Shkodër, ku drejtuesja ka fituar 115 pik, ndërko formulari i pikëzimit i përcaktuar nga komisioni nuk ka më shumë se 50 pik. Alo? Drejtor si jene? Një sekalo vedi. Dominika, gazetarja Stopit jam. Tani, drejtor, kur do e kem fatin unë që t'ju gjej një herë në zyrë dhe t'flasim nga afer? Sepse u bëjt disa ta herë që unë vi këtu dhe nuk ju gjej juve. Tani, unë jam në kukës e kam analizëm. Kur do mund të lëm një takim dhe të vi unë dhe t'kem derin dhe t'akojmë nga afer? Dominik, tani po futem, do futem takim të përshnes. Takim të mbarë. Më bëni kërkesën, ju lutem, jo, edhe dy fërë përgjigje. Jo, s'ka kërkes. Nuk pranon të jap dorheqen. Jo, po përse përdo, e qapit dorheqen. A dhunë se mos e jep mërë. Po burë është, fletë njërë, pikë maron historija. Tërkohë, zëtëria, drejtori, e takuam, asë i Dominika Braktari kërkohën dhe për jam lërgë, jam e këshu, takuam, e thotë, mali me mali nuk pichet, njeri u me njeri u pichet. Bravo. Sa i madhë që qënka. Sa i madhë që qënka. Bajza, mirini. Sikur dremitët gjithë qikë. Se ajë këto historitë me drape me këshu gjërë është ju mërzisë. Sikur u kotët pak. Sikur u varët sa më njënër. U kotët nuse... Jo pa qëllimi u nga të shmejmë jo flasëm, që të gjinë i vëmëndës. Jo, po një dyrë ja ka kapë mikrofonin një dyrë të rritur atë vogla. Ta shio, janë qunat e kamërë, gjali. Oke, qëndrojmë në thellë. Atere... Vajtëm të akuam, tha, për zotrinë, tha, Bardhokën, tha, do të marim masa, pa tjetër, do të bëjmë pezullimi, por, që më shqetson, fikë pakat kondicionerin se plasa, që më shqetson shumë është një konkurti që ka bërë në Zëvanë, Shkodër. Prapë kjo zotria? Jo, jo.
është bërë atje. Po. Ky është drejtori i Drapit, është drejtori. Po, po. Po. Edhe vlerësimi ka qenë 50 pikë maksimal. Maksimali 50. E di sa pikë kanë dhënë asaj mësuesës? 49. 150 pikë, jo 90. Hajde atje. Sa ka pas vënë këtu? Ora ishte kutia e vogël. Ishte kutia e vogël, ishte kutia e madhe, 200 milion pikë. Ka thënë se sa ti vë. Eliminon. Mushe për kutin. Sa të njohur e ke? E kam kushur. Sa ti dhe? Mushe për kutin i ka thonë ai. Sa të marri zero. Ndihjeni pak. Kemi ndaluar në zyrën e drejtorisë rajonale të arsimit para universitar në Lezhë dhe duhet të thënë që jemi shumë të lumtur që më në fund po takohemi drejtor. Mirësevjet. Edhe takohen, takohen. Patjetër, po është e shpreha, malmi mal në puqen, njëri me njëri në puqen. Arsyeja pse ne jemi këtu, ose më saktë besoj që ju e keni ndjekur dhe nga transmetimi i misionit Stop, lidhet me drejtorin e shkollës në Gjadër, Bardhok Pulej. Atëherë duhet të sqaroj që në momentin e parë që ne kemi marrë informacion nga ana juaj, e jemi drejtuar me shkallë zyrtare gjykatës së Shkodrës për të na vënë në dispozicion vendimin në lidhje me këtë shtetës. Na ka kthyer një përgjigje që dosja në lidhje me këtë shtetas doven në zyrën e gjyqtarit për arsyetim dhe sot për koqinez në këtë moment që ne flasim më ka ardhur dispozitivi i vendimit. Nisëm nga kjo, unë kam njoftuar shtetasin Bardhok Pulej që nëse paraqitet pranë institucionit ton në mënyrë që ne të ndjekim veprimet tona ligjore. Cili do jetë veprimi ligjor? Besoj në bazë ligji do jetë pezullimi nga detyra deri në marrjen e vendimit përfundimtar. Ndërkohë kemi folur edhe në lidhje me një konkurs për drejtuesen e shkollës së Pashkovas apo në Shkodër, ku në fakt drejtuesja aktuale ka fituar 115 pikë, ndërkohë i gjithë konkursin, nëse do ishte ekselent, do merrte maksimumi 50 pikë. Çfarë është? Unë jam në tentativa me zëvane e Shkodrës në mënyrë që të çoj deri në fund të vendim gjykate dhe për të zhbërë atë që është bërë këtu 4 vite më përpara. Pra do kemi një ri konkurs për atë pozicion drejtues? Aty do bëhet vlerësimi i dosjeve me ato kandidatë që kanë qenë dhe në fund fare rezultati do të jetë mbi bazën e pikëve që do paraqiten këtu kandidata dhe unë do të vendos se cili do të jetë mbi bazën e intervistës se cili do të jetë drejtuesi i atij institucioni. Nuk do kemi më 115 pikë për atë konkurs, besoj. Tani ju thashë njëherë, është një çështje që nuk më përket mua, jo. Mua më përket pjesa se çfarë të bëj dhe çfarë do të vendos në përputhje me ligjin. Fitof më i mirë. Ashtu shpresoj edhe unë ndihmën e Zotit, edhe në respekt të ligjit. Okej. Okay. Gjëra do jenë më mirë. Maksimalin e pikëve, yes. Do jenë më ndryshe. Madje unë them që ka pikë edhe për 3 konkurse të tjera. Po, okay. I ka aty. Atëherë, vajza, do çoni me si thoni, ha? Apo jo, si doni. Se çiko vajza, tash kjo është me vërtet, nuk e kam me shaka. Juve tash në mos sot, nesër po do vi sezoni do ndroheni apo jo? Do largoheni nga kjo emision. A do keni kënaqësin, si thua ti këndian? Çfarë? Të na japi një deklaratë notariale. Kur të largohen, mbas 25 vjetësh mund dali të thonë që palë. Ja, të jem 75 vjeç atyre, kupton? Ë? S'të fuzi në burg. S'më fuzi në burg atyre. Mund të na hepi një deklaratë notariale që ne ndajemi si miq nga hyve, ë? Tash jeni në vendove. Pse e paskon bogatin duket? Dim ne si do jesh ti pas 25 vjetëve? Do të kapi me psikologë. O gjëja, e. Zemër, ë? Shikohesh pak, shikohesh pak. Ta keni ti dëshmi kur unë t'jem 75 vjeç. Ai më ka ngrën zemrën, prandaj e bëra çenjën. Plasi, më plas. Triti. Slonza. Onza. Zero 067-220-88-88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.